mbështetjen e grupit CDU-CSU për hapjen e negociatave me Shqipërinë, vendimi I cili do të merret pas rekomandimit të Komisionit Evropian. Komisioni Evropian rekomandon nesër hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë. Ora News bart pjesë të raportit. Basha në Berlin lobim pro Shqipërisë. Ministri I Brendshëm paralajmëron 3 bandat në Elbasan. Xhafa në një takim me autoritetet lokale shprehet I prerë, do të nxjmë jetën. Ministri I Jashtëm grek Nikos Kocias informon vendet e Bashkimit Evropian për negociatat me Shqipërinë e Maqedoninë. Kryediplomati grek kërkon ulje në tryez, problemet nuk zgjidhen me deklarata publike. Emisioni Bum zbulon skandalin e varreve në Kruj. Konflikti për tokën fut në sherr të afërmit e 3 fëmijëve që rezultojnë të varrosur në të njëjtin vend. Nis aplikimi për të përfituar kredit buta nga Bashkia e Tiranës. Banorët afat deri në 1 muaj për të plotësuar dosjen. Çiftet e reja do të jenë prioritet. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Shqipëria do të marrë një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian në progres raportin që Komisioni do të prezantojë më 17 prill. Lajmi konfirmohet nga burimet të sigurta të Ora News, të cilët pohojnë se një ndikim pozitiv ka pasur edhe zbatimi I reformës në drejtësi. Ndërkaq, prej Shqipërisë do të kërkohen të dhëna konkrete për rezultatin që ka sjellë reforma në drejtësi. Komisioni Evropian do të rekomandojë të martën hapjen e negociatave me Shqipërinë. Burimet të sigurta të Ora News konfirmojnë se Komisioni do të rekomandojë qartë dhe pa ekuivok hapjen e bisedimeve. Mësohet se në raport është përfshirë dhe reforma në drejtësi, ku në marrjen e vendimit pozitiv, duket se kanë ndikuar rezultatet e deritanishme me vettingun dhe largimin e 15 gjyqtarëve e prokurorëve, si pasojë e këtij procesi. Burimet e Ora News konfirmojnë se deri në qershor, Komisioni Evropian pret rezultate konkrete dhe të prekshme nga zbatimi I reformës në drejtësi. Ndërkohë këtë të martë në Shqipëri do t'jetë edhe shefja e politikës së jashtme të BE Federica Mogherini, e cila do të paraqes raportin si dhe strategjinë e zgjerimit. Po ashtu në 23 prill, pritet që në Shqipëri të mbërrijë edhe presidenti I Këshillit të Europës Donald Tusk. Komisioni Evropian pritet të japë nesër rekomandim pozitiv dhe për hapjen e negociatave të antarësimit me Maqedoninë, vendim që vjen pas rezultateve të para të bisedimeve me Greqinë për zgjidhjen e çështjes së emrit. Optimizmi I Brukselit për rajonin e Ballkanit Perëndimor duket se zbehet në rastin e Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës, të cilat sipas europarlamentarit Eduard Kukan nuk duhet të presin rekomandime pozitive nga Komisioni, pasi nuk kanë zgjidhur ende shumë çështje të brendshme dhe me fqinjët. Ndërkaq në rastin e Turqisë, mësohet se sërish do të ketë një përgjigje negative, sa I përket çeljes së një kapitulli të ri të negociatave me bllokun evropian. Respektimi I të drejtave të njerëzit dhe I sundimit të ligjit janë detyrime themelore që Turqia duhet përmbush si vend kandidat. Paketa e zgjerimit të Bashkimit Evropian është diskutuar ditën e sotme në mbledhjen e Këshillit të Jashtëm të bllokut, I cili drejtohet nga kryediplomatja Federica Mogherini. Kjo e fundit, përpara nisjes të diskutimeve në tryezën e Rumbullakut, paralajmëroi se ditën e nesërme do të merren vendime të rëndësishme, ndërsa konfirmoi gjithashtu turin ballkanik që nis mbrëmjen e së martës. Përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini ka drejtuar ditën e sotme mbledhjen e Këshillit të Jashtëm të bllokut, në të cilin u diskutua ndër të tjera për Ballkanin, duke mbajtur fokusin tek paketa e zgjerimit të BE-s, si dhe samiti I Sofjes, I cili do të zhvillohet muajin e ardhshëm. Përpara nisjes së takimit, kryediplomatja paralajmëroi marrjen e vendimeve të rëndësishme, si dhe bëri të qartë se Ballkani është pjesë e Europës, ndërsa synohet që vendet ballkanike të jenë pjesë e BE-s. Mendoj se do të ketë një diskutim mjaft të rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor në pikpamjen e përgatitjes së samitit të Sofjes. Gjithashtu nesër do të marrin vendime të rëndësishme në kolegj mbi paketën e zgjerimit. Është një rajon strategjik për Europën, pra është në Europë edhe pse jo të gjitha vendet e tij janë të integruara në Bashkimin Evropian. Planifikoj që të vizitoj rajonin të nesërmen mbrëma dhe do të kemi mundësi të diskutojmë për sigurinë dhe prosperitetin e përbashkët. Pas mbledhjes së ditës së sotme, Mogherini pritet të paraqesë konkluzionet e progres raportit përpara Parlamentit Evropian, ku mendohet se do të ketë një rekomandim pozitiv mbi hapjen e paekuivoke të negociatave mes Shqipërisë dhe BE-s. Ambasadorja e Bashkimit Evropian në Shqipëri, Romana Vlautin, ka paralajmëruar se vendi ynë do të marrë një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave në raportin që do të publikohet të martën. Duke folur në një aktivitet për transparencën në buxhet, diplomatja e Bashkimit Evropian u shpreh se puna e bërë nga Shqipëria do të njihet në këtë raport.
Vlautin apeloi për më shumë transparencë në lidhje me fondet e buxhetit të shtetit për të ulur në këtë mënyrë korrupsionin. Një ditë përpara dhënies së rekomandimit për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, ambasadorja e Bashkimit Evropian në Shqipëri la të kuptohet qartë se Shqipëria do të marrë një përgjigje pozitive. Duke folur në një aktivitet për transparencën me fondet e buxhetit, Vlahutin tha se progres raporti i përgatitur do të njohë punën e mirë që ka bërë Shqipëria. Komisioni Evropian do të sjellë nesër provat për përpjekjet që ka bërë Shqipëria drejt integrimit dhe kështu që kemi shumë përgatitje për të bërë për këtë çështje. Në raport do të vinë konkluzionet që konfirmojnë punën e mirë që ka bërë Shqipëria. Ambasadorja e Bashkimit Evropian i bëri thirrje qeverisë që të rrisë transparencën për përdorimin e fondeve të buxhetit. Gjuha e përdorur për buxhetin mbetet e pakuptueshme për qytetarët. Ata duhet të dinë se si po përdoren paratë e tyre. Duhet të dinë sa investohet për 1 kilometër rrugë apo për një shkollë. Transparenca është e rëndësishme edhe për të luftuar korrupsionin. Transparenca në përdorimin e fondeve në buxhet është një prej pikave të rëndësishme që Bashkimi Evropian kërkon nga Shqipëria në kuadër të integrimit. Kreu demokrat Lulzim Basha ndodhet në një vizitë në Berlin, ku siç tha ai ka kërkuar mbështetjen për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Në një postim live nga Facebooku, Basha tha se sheh këtë si një mundësi për çlirimin e shtetit nga krimi dhe korrupsioni. Më herët kreu i grupit të Partisë Socialiste Taulant Balla kishte deklaruar se shpresonte që vizitat mos përdoren nga Basha si lobim negativ për Shqipërinë. Një ditë para publikimit të rekomandimit për Shqipërinë, demokrati Lulzim Basha ka udhëtuar drejt Berlinit ku siç tha ai, po lobon për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Në një postim live nga profili i tij në Facebook, Basha pas një takimi me deputetët e CDU-CSU tha se ka kërkuar mbështetje për Shqipërinë si një mundësi për çlirimin e shtetit nga krimi dhe korrupsioni. Kemi kërkuar mbështetjen si një akt që do të ndihmojë Shqipërinë dhe shqiptarët në një ëndër që e ndajnë të gjithë shqiptarët të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por edhe si një përpjekje të shtuar për të plotësuar kriteret e paplotësuara në luftën kundër krimit organizuar, korrupsionit, reformën drejtësi, reformën administratës publike. Por duket se reagimi Bashës nga Berlini kishte lidhje me një akuzë që më herët kishte bërë kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, i cili tha se shpresonte që udhëtimi i Bashës të mos kishte lidhje me një lobim negativ për Shqipërinë. Zoti Basha në Berlin do duhet të loboj pro Shqipërisë. Ditën e martë do të publikohet rekomandimi për Shqipërinë, ndërsa në dokumentin që disponon Ora News thuhet se do të hapen negociatat pa asnjë kusht. Do të vijmë të flasim për progres raportin për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Kam në lidhje të drejtë për drejtë analistin Ben Andoni nga kryeqyteti. Mirëmbrëma zoti Andoni. Mirëmbrëma. Atëherë, sigur që nesër zoti Andoni do të kemi një rekomandim për Shqipërinë. A ishte i pritshëm ky rezultat pozitiv? Po, patjetër, ka qenë shumë i pritshëm. Pak jo normale ka qenë në fillim fare, kur është bërë materiali paraprak i raport progresit, që është bërë disa javë më përpara, kur Shqipëria ishte në një linjë me Maqedoninë. Po kur mendon që Maqedonia ka qenë para të gjithë vendeve të Ballkanit, që ka marrë statusin për të filluar statusin e vendit kandidat, atëherë dhe kjo ishte e pritshme. Por Shqipëria, ndryshe nga vendet e tjera të rajonit, këtu më përfshi jo pjesën e sipërme, Malin e Zi dhe Serbin që janë shumë përpara tash, përsa i përket marrëdhënieve me Bashkimin Evropian, por Kosovën, Bosnjën dhe Maqedoninë. Neve jemi në një linjë me Maqedoninë dhe avancimi i Shqipërisë është shumë i dukshëm. Në Shqipëri nuk duket për fatin e keq, sepse ne jemi çdo ditë të bombarduar me lajme për korrupsionin, për antagonizmin shumë të ashpër ndërmjet pozitës dhe opozitës, por se nga jashtë ka bërë përshtypje shumë të mirë reforma në drejtësi për sa i përket strukturës së reformës në drejtësi. Dhe ngelet ajo që është deklaruar deri më tash nga mediat e huaja, që Shqipëria duhet të japi rezultate më të dukshme për sa i përket reformës në drejtësi. Ndërkohë që Shqipërinë, të themi, ka pasur një hap pozitiv që është vlerësuar dhe nga reforma që ka bërë në administratën e saj, por gjithashtu dhe
të themi nga sinjalet që ka dhënë në luftën për korupsionin dhe në dy shtyllat e tjera të cilat përmenden në progres raportin. Ajo që mbetet është, do me thënë, i gjithë opinioni publik shqiptar i cili ishte i lidhur të themi me procesin integrues të Shqipërisë, ishte pothuajse 90% i bindur dhe është 90% i bindur që do hape negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Problemi është që sa do vazhdohet, do me thënë, në këtë rrugë, në këtë trend ku qeveria e Shqipërisë dhe qeveria e Maqedonisë ka prezantuar para, të themi, para homologëve Europian. Në ditët e fundit, Shqipëria realisht ka bërë dukshëm hapa në reformën në drejtësi, pa çka se akoma neve nuk po shohim pas hekurave emra të mëdhenj, por gjithmonë më shumë po ngushtohet të themi laku i njerëzve të cilët janë të përfshirë direkt në drejtësi. Dhe ky është parë si një hap i jashtëzakonshëm struktural i reformës në drejtësi, që është reforma bazë që në një farë mënyrë ju është këshilluar dhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Por se mbas kësaj Shqipërisë do i fillojnë probleme shumë të mëdha të cilat lidhen me hapjen e kapitujve. Dhe neve kemi menjanuar të themi interesin për kapitujt, por vetëm të mendosh kapitullin që ka lidhje me të drejtat e njerëzit, kapitujt e tjerë që kanë lidhje me korrupsionin ose kështu, atëherë do mendosh që rruga e Shqipërisë është ende në fillim. Megjithatë, ajo që pritet nesër është një lajm shumë i madh për Shqipërinë dhe të themi një lloj hapi për të gjithë klasën politike shqiptare që të filloj të mendoj me një logjik krejt tjetër. Do me thënë, logjika antagonizmit që ka qenë deri tani është një logjik gati e anashkaluar, më falni, jo anashkaluar se sa e dal mode. Ka ardhur koha që të dy klasat, grupimet politike në Shqipëri të përballen me probleme reale të modelit ekonomik të zhvillimit të Shqipërisë dhe të reformave të tjera, do me thënë reformës në drejtësi, reformës administrative dhe reformat e tjera. Dhe të gjithë procesin i cili do ndihmoj hapjen e kapitujve. Do jetë një shembull shumë i mirë, Malizi, i cili ka kaluar të gjithë vendet e rajonit tonë, përsa i përket kapitujve, do t'ju them Malizi kanë ngelur edhe 3 ose 4 kapituj pa u mbyllur, ndërsa besoj që Shqipëria do ketë hap më përpara se Serbia dhe Maqedonia, sepse përsa i përket Serbisë ka handikape të jashtëzakonshme që lidhen me Kosovën, ndërsa për Maqedoninë ka probleme shumë të mëdha të... Zoti Andoni? Po. Po, sigurisht që se cila prej vendeve të rajonit ka detyrat e saj, po ju e përmendët luftën kundër korrupsionit, mbeten gjithashtu sfidë lufta kundër krimit të organizuar, këto janë detyrat cilat mendoni se në vijim do ta përndjekin Shqipërinë deri në zbatimin e tyre, deri në muajin qershor, kur mund të marrin ndoshta edhe përfundimisht rekomandimin. Keni shumë të drejtë dhe qeveria shqiptare, e cila ndryshe nga publiku ka pasur një qasje më afër dokumentave, nëse keni ndjekur, prej javësh ka nxjerr gati në një lloj fushate ministrin ton të brendshëm për sa i përket luftës që do bëj ndaj të themi grupeve të strukturuara kriminale. Dhe me gjithse shifra shumë e madhe, shifra e cila ai ka paraqitur para publikut, të themi angazhimi i strukturave të Ministrisë së Brendshme ka treguar që qeveria shqiptare do investohet shumë përveç reformës në drejtësi dhe asaj të krimit të organizuar. Dhe jam me ju për këtë që Shqipërisë do i kërkohet realisht mbas hapjes së negociatave, sepse gjatë kësaj rruge është bërë një fushat shumë e madhe negocimi me vendet skeptike. Ju e dini që Austria, një nga vendet më afër Shqipërisë, ka qenë një nga vendet që disa vite përpara e ka penguar të themi këtë proces të Shqipërisë duhet ta merrte më përpara. Dhe gjithashtu Maqedonia, e cila ka qenë më përpara nga gjitha vendet, është bllokuar 2 herë, 3 herë për shkak të zhvillimeve të brendshme. Me pak fjalë, Shqipërisë do i duhen mbas ditës së nesërme, jo më fjalë dhe rezultate strukturash, siç është tani për shembull rezultate strukturale në reformën në drejtësi,
por rezultate të matshme, rezultate të prekshme dhe rezultate vërtet që do kenë impakt në zhvillimin e vendit dhe sidomos në zhvillimin më të mirë ekonomik të vendit. Po, zoti Andoni, rrezikon Shqipëria duke marrë parasysh pra në konsideratë realizimin e këtyre detyrave, a rrezikon Shqipëria ashtu si Maqedonia që ndoshta të mos marrë votën e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në qershor nëse nuk i përmbush këto kushte dhe kritere? Nuk them që rrezikon si Maqedonia, sepse megjithëse neve jemi në një fash me Maqedoninë, nuk mund të bëhet realisht një lloj krahasimi me Maqedoninë. Maqedonia do ketë një antagonizëm shumë të madh për shkak të mosnjohjes reale, de facto, të sensit që shqiptarët janë grup shtetformues, ndërsa në Shqipëri kjo nuk ekziston. E vetmja gjë është që qeveria aktuale, zotit Rama, duhet të uli jashtëzakonisht retorikën që ka bërë deri tani dhe sidomos duhet të uli pH-in e asaj që ka thënë dhe opozitës. E kuptoj, zoti Andoni, kam fjalën këtu parasysh sigurisht edhe skepticizmin e disa vendeve si Hollanda për shembull, apo edhe Gjermania, nuk janë shprehur pro hapjes negociatave për Shqipërinë. Por gjatë kësaj kohe, ju besoj që i keni ndjekur që zoti Rama do jetë mbas pak ditësh në Berlin, përsëri zoti Vučić ishte pak më përpara, dhe unë besoj që nga Gjermania të gjithë kanë ardhur me detyrat përkatëse përsa i përket këtij procesi. I gjithë problemi tani është me pjesën tjetër të vendeve të Bashkimit Evropian, por nëse Gjermania ka pranuar funksionin e liderit dhe realisht, Gjermania luan funksionin e liderit evropian, lë detyra dhe sipas mënyrës së tyre mendon që Shqipëria i ka kryer ose ka shkuar drejt një realizimi të tyre, unë mendoj se dhe vendet e tjera a priori do të votojnë pro. I vetmi problem, siç u thash kur ju përmendët me të drejtë Hollandën dhe disa vende tjera që janë skeptike për sa i përket krimit organizuar shqiptar, është rezultati real që do japi Shqipëria në 3 muaj për sa i përket goditjes reale të grupeve kriminale. Dhe nuk ishte kot në javën e fundit që kemi gati 3 dalje dhe 3 premtime shumë direkte të ministrit të brendshëm për vënien mbas hekurave të eksponentëve të grupeve kriminale. Zoti Andoni, faleminderit për këtë intervistë në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Do të vjojmë të flasim për të tjera informacione. Ministri i Jashtëm grek Nikos Kocias ka informuar homologët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në lidhje me negociatat që Greqia po zhvillon me Shqipërinë për paktin detar dhe me Maqedoninë për çështjen e emrit. Në përgjigje të deklaratave të kryeministrit Maqedonas Zaev, kryediplomati grek ka thënë se liderët e vendit fqinj duhet ta kuptojnë se nuk mund të bëhen negociata përmes intervistave dhe deklaratave publike. Ministri i Jashtëm grek Nikos Kocias ka informuar homologët e tij të Bashkimit Evropian në lidhje me negociatat që vendi i tij po zhvillon me Shqipërinë për kufirin detar dhe me Maqedoninë për çështjen e emrit. Në përfundim të ministeriale që u mbajtën në Luksemburg, Kocias njoftoi se u diskutua edhe për Ballkanin Perëndimor, një temë që sipas tij ka interes për palën greke. U shpjegova se ku gjenden negociatat tona me Shqipërinë dhe me ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë. Ministri i Jashtëm grek komentoi edhe deklaratën e kryeministrit maqedonas Zoran Zaev se zgjidhja e mosmarrëveshjes me Greqinë për çështjen e emrit nuk presupozon ndryshimin e kushtetutës. Homologëve të mi u theksova nevojën që liderët e vendit fqinj ta kuptojnë se nuk mund të bëhen negociata përmes intervistave dhe deklaratave publike. Shtova se duhet të tregojnë seriozitet dhe të pranojnë një metodë që do të na shpjerë drejt zgjidhjes. Të dielën kryeministri Zaev tha për agjencitë vendase të lajmeve se emri i ri do të përdoret vetëm jashtë vendit dhe rrjedhimisht nuk është nevoja të ndryshohet kushtetuta. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj tha se policia i njeh mirë 2-3 banda që veprojnë në Elbasan, ndërsa ka paralajmëruar në mënyrë të prerë se këtyre grupeve do të nxihet jeta. Deklaratat u bën në një takim me autoritetet lokale në Elbasan, në prani të kryebashkiakut Sejdini dhe drejtorit policisë së qarkut Altin Çato. Xhafaj tha se policia e shtetit tashmë do të vendosë një efektiv të përhershëm për çdo lagje në kuadër të strategjisë së policimit në komunitet.
Policia e shtetit do të ndryshojë strukturën e organizimit duke vendosur një efektiv të posaçëm për çdo lagje. Gjatë prezantimit të strategjisë re në Elbasan, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj nënvizoi rëndësinë e bashkëpunimit të policisë me komunitetin. Krahas kontrollit të mirë të territorit, siç thash, ne synojmë një marrëdhënie të re në funksion të parandalimit midis oficerëve të policisë dhe komunitetit, dhe posaçërisht midis oficerëve të dedikuar për komunitetin. Shkurt e thënë dhe merreni si të doni oficerin e policisë lagjes. Për Xhafajn kjo hap një epokë të re, teksa theksoi luftën ndaj 3 bandave kriminale në Elbasan. Ne kemi këtu 2-3 grupe kriminale, cilat i njohim shumë mirë, po punojmë për to, për të dokumentuar në mënyrë që shumë shpejt të mund t'i vëmë përpara përgjegjësisë penale. Shteti është shumë i fortë se çdo lloj kriminali. Ata për secilin nga këta duhet të jetë shumë e qartë që policia do t'u nxjijë jetën. Drejtori i policisë Elbasanit, Altin Qato, theksoi se grabitjet mbesin shqetësimet kryesore, por që gjithsesi kanë shënuar një rënje të ndjeshme. Ndërkohë nënvizoi se do të ketë më shumë angazhim për siguri në shkolla. Kryesisht vjedhje banesash dhe lokalesh. Por në krahasim me vitet e kaluar, situata paraqitet e përmirësuar si në drejtim parandalimit, të zbulimit dhe goditjes së autorëve. Një fokus i madh i punës tonë është dhe siguria në shkolla dhe parandalimi i ngjarjeve në shkolla dhe përreth tyre. Veçanërisht për parandalimin e shpërndarjes lëndëve narkotike, ku dhe shqetësimi i prindërve është dhe më i madh. Edhe kryetari i Bashkisë së Elbasanit, Qazim Sejdini, nënvizoi rëndësinë e bashkëpunimit mes komunitetit dhe policisë. Kjo siguri nuk është përgjegjësi vetëm e policisë. Është shumë i pritur dhe i kontributi i agjensive të tjera strukturave të nivelit vendor, shoqërisë civile, mediave, biznesit dhe gjithë aktorëve tjerë në nivel lokal. Në përfundim të takimit, drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu i ka dorëzuar certifikatën e karrierës punonjësit të parë të policisë shqiptare. Për nderin që më bët, shumë faleminderit. Takzosh. Si dhe punonjësit të policisë dhe Hap Xhindoli për kontributin e dhënë në ruajtjen e rendit dhe bashkëpunimin me komunitetin. Deklaratat e Ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj për luftën ndaj krimit të organizuar, nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka i quajti një film që është parë para 5 vjetësh. Paloka tha se vite më parë kryeministri deklaroi se brenda 300 ditëve do të vendosej rendi dhe siguria, por sipas tij vendi u mbulua nga droga, ndërsa Sajmir Tahiri drejtoi trafikun. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka reagoi ndaj deklaratave të Ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili tha se ka evidentuar grupet kriminale që do të goditen, duke i quajtur një film të parë 5 vjet më parë. Paloka tha se kur të majtët morën pushtetin u deklarua se brenda 300 ditëve do të vendosej rendi dhe siguria, por sipas tij vendi u mbulua nga droga, ndërsa ngriti edhe këto pyetje. A e ka skeduar të vllain Agron Xhafaj, të dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar kokaine dhe aktualisht një nga kokat e trafikut drogës mlor? A e ka skeduar grupin e kokainës të Arbër Çekajt, ku bën pjesë dhe Olsi Rama, vllai i kryeministrit? A e ka regjistruar grupin e Qazim Sejdinit dhe Dëndritin Elbasan? Paloka tha se ministri i Brendshëm duhet i përgjigjet publikisht këtyre pyetjeve nëse vërtet do që të luftojë krimin e organizuar. Prokuroria e Kukësit reagon pas akuzave të opozitës lidhur me arrestimet e kuksianëve pas protestës së 31 marsit. Të pyetur nga Ora News burimet zyrtare të prokurorisë së Kukësit, u shprehën se është gjykata ajo që ka vlerësuar se arrestimi i protestuesve në rrugën e Kombit është i ligjshëm. Nga ana tjetër, po ashtu edhe zyrtarët e policisë së shtetit tanë për Ora News se për ndalimet dhe arrestimet janë zbatuar urdhrat e gjykatës së Kukësit. Ndërkohë të premten, gjykata e apelit do të marrë në shqyrtim kundërshtimin që i kanë bërë të ndaluarit vendimit të shkallës së parë për arrestin në burg. Dy familje ndodhen në një konflikt të pazakont për një varr. Historia e pazakont është trajtuar nga emisioni investigativ Boom, i cili transmetohet në Ora News.
Konflikti për tokën ku ndodhen varet në fshatin Bilaj të Fushkrujës ka futur në mosmarrëveshje të afërmit e 2 fëmijëve të vdekur kohë më parë me familjen e një fëmije që është varrosur në të njëjtin vend vetëm një vit më parë. Familja e këtij fundit thotë se varrosi djalin aty pasi u thanë se toka ishte e pastër. Gazetarët kanë pyetur edhe prokurorinë në lidhje me këtë çështje, por përgjigjja ka qenë se kemi aq problem me të gjallët sa s'na del koha të merremi edhe me të vdekurit. Toka në pronësi të Kishës e lënë në dispozicion për varrezë është kthyer në Moll Sheri me sfiseve katolike në fshatin Bilaj të Fushkrujës. Pal Perlesi, një nga banorët e fshatit, është shprehur për bumë se në vitet 97 dhe 2002 ka varrosur 2 fëmijë të lindur të vdekur, një 6 dhe tjetrin 7 muajsh, në tokën që është saktuar nga Komisioni i Kishës. Një vit më parë, bashkëfshatari i tij ka varrosur në të njëjtin vend djalin e tij. Sot familjet gjenden në konflikt, ndërkohë që ky varr mendohet se mban brenda 3 fëmijë. Para shumë vitesh mu nga vdek lidhi fëmijë vdekur, gruas. Njëri është 97-ën, edhe tjetri janë 2000-shin. I kam kërkuar Komisionit Kishës, edhe më ka caktuar një cop vend vogël të kushifit, për varrezë si gjithë fshatarët tjerë. Edhe nga një pjetë vla i vdiq djali e mjekeshe pse ka në për ata. Edhe ka marrë djalin, nuk ka varrezë të vet atje. Shko 80 metra sipër varrezën e mia, por ka ka zënë varrezën e mia këtu. 2 fëmijët e mia janë varros, po atë më dvor ku ka bën pasamentin e betonit, ku ka varros djalin pjetë vlashi. Gjyshja që ka varrosur 2 fëmijët e lindur të vdekur është gjallë. Kam marrë kam shtej këto. Po fëmijët ishin formuar, pra ishin formuar organet e tyre. Po seri, tamam fëmijë. Po të ishin, tamam fëmijë. Ani kam shtej këto. Në zonë vazhdojnë të mbizotrojnë paragjykimet. Pal Perlesi ka ardhur nga Mirdita para 30 viteve në fshatin Bilaj, ku jetonte gruaja e tij. Ai thotë se sulmi ndaj tij është sulmi ndaj një jabanxhiu, të cilin duan ta kthejnë nga ka ardhur. Ndres Stojani, ish kryetari i Komisionit të ndarjes së varrezave të Kishës, pranon se tokën ja ka dhënë ai Pal Perlesit dhe shprehet se njerëzit ka ardhur koha ti tej kalojnë paragjykimet. Tokën ja dhash vet Pal Perlesit, e një u kam thonë, unë nuk i bie hasha Palit. Sepse është i ardhaja ne da ka binë tonë këto. Familja e të riu të varrosur vitin e kaluar në po të njëjtin vend, shprehet se vendin e kanë gjetur disa kushërinë të tyre, ndërsa këta të fundit pretendojnë se parcelen e kanë pastruar ata dhe ajo tokë është e fisit të tyre. Lufta e varreve do të vijojë nesër në Bum me të tjera materiale ndërto dhe deklaratën e fortë të prokurorit të çështjes, i cili shprehet se kemi aq shumë probleme me të gjallët sa s'na del koha të merremi edhe me të vdekurit. Ka mjaftuar vetëm raundi i parë i votimeve që Milo Đukanović të shpallej presidenti Malit të Zi. Në zgjedhjet e 15 prillit, Đukanović ka arritur të sigurojë rreth 54% të votave, duke lënë pas kundërshtarin e tij Mladen Bojanić me 33%. Këtë mandat në krye të vendit Đukanović e ka konsideruar si një konfirmim të rrugës europiane të Malit të Zi. Milo Đukanović është konfirmuar president në Malin e Zi me 53.8% të votave. Pas daljes së rezultateve, ai ka theksuar vijimin e përpjekjeve për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Konfirmohet se jemi në rrugën e duhur dhe drejt antarësimit të vendit në BE, u shpreh Đukanović, ndërsa falenderoi votuesit që i besuan në këto zgjedhje, ku sipas Komisionit Zgjedhor të Malit të Zi u regjistrua një nivel 64% i pjesëmarrjes. Në fjalën e tij pas shpalljes së rezultatit, Đukanović gjithashtu ka kritikuar kundërshtarët e tij. Nuk do të merrni mbështetjen e zgjedhësve duke mohuar gjithçka është arritur deri më tani në Malin e Zi, u shpreh presidenti i sapo zgjedhur. Sfiduesi i tij më i afërt Mladen Bojanić arriti të siguronte vetëm 33.5% të votave, ndjekur nga Draginja Vuksanović me 8.1%. 3 kandidatët e tjerë kanë marrë më pak se 2% të votave. Zgjedhjet presidenciale të 15 prillit ishin të parat që pasi Mali i Zi është bashkuar NATO-s dhe konsideroheshin të rëndësishme në perspektivën europiane të vendit. Đukanović, një politikan pro-perëndimor, qëndron në pushtet prej 27 vitesh, pasi u zgjodh kryeministër i vendit në vitin 1991, në moshën 29 vjeçare. Në 1997, ai u zgjodh president dhe nisi punën për pavarësinë nga Serbia. Duke nisur nga kjo e hënë deri më datën 16 maj, qytetarët mund të paraqiten në njësinë administrative që i përkasin për plotësimin e formularit për kredi të butë. Ka lehtësim të dokumentacionit për këtë fazë të parë, ku aplikuesi duhet paraqiten vetëm me kartën e identitetit ose certifikatën familjare. Këtë të hënë ka nisur aplikimet për të përfituar nga programi kredive të buta të Bashkisë së Tiranës. Qytetarët duhet të paraqiten në njësinë bashkiake vetëm me kartën e identitetit ose certifikatën familjare. Në rast se nuk e kanë printuar certifikatën nga portali e-Albania, të dhënat do të gjenerohen nga specialisti që asistohen në plotësimin e formularit. Nëse nuk e kanë nxjerrë, atëherë
Ju duhet plotësoni një deklaratë ku na autorizoni neve si punonjës që të gjenerojmë certifikatën tuaj familjare. Ky është formulari prej 4 fletësh për aplikuesit. Ai përmban të dhënat personale, kushtet e strehimit dhe informacionet për të ardhurat. Vërtetimin e të ardhurave që duhet të jenë domethënë sa më reale, sepse në fund të formularit ka një deklaratë ku qytetari shpreh përgjegjësinë e vet mbi vërtetësinë e deklarimit të informacionit që jep për procesimin e formularit. Disa orë nga hapja e procesit, sipas specialistit të urbanistikës Servis Toska, ka fluks aplikimesh, por edhe qytetar të pa informuar për kriteret të cilët skualifikohen më njëherë. Po, ka një fluks qytetarësh, dhe tani janë plotësuar afërsisht diku tek 20 aplikime. Llogarisim që është dita e parë, ka patur një interesim, por shumë qytetarë janë dhe të pa informuar për sa i përket kritereve. Prioritet kanë çiftet e reja. Është lehtësuese duke mos pasur mundësi të tjera, pasi kredi që merren në banka kanë norma interesi shumë të larta dhe fakti që ka interes të ulët është shumë lehtësues. Ju jeni çifteria? Po, jemi çifteria. E dini që një ndër prioritetet e këtij programi janë për të favorizuar çifteria. Po, e di, kemi informacion. Qytetarët kanë një muaj afat për të plotësuar formularin në këtë fazë të parë. Hapet sot në datën 16 prill dhe mbaron në datën 16 maj. Pas verifikimeve përkatëse, personat që kualifikohen në këtë fazë të parë kontaktohen nga zyra e strehimit për të vijuar me fazën e dytë.